Qeveria e Greqisë thotë se është shumë pranë marrëveshjes për të fituar kësin e radhës së fundit të parave nga UE-ndësitë e saj ndërkombëtare. Ministrat e financave të eurozonës takohen sot për të vendosur nëse do t'japin kësin e arshëm të fondeve të shpëtimit me vlerë 8.1 miliard euro. Të dielën ministri i financave greke Yannis Tournaras tha: "Unë jam optimist se nëse do të kemi një marrëveshje." Edhe përfaqësuesi i FMN-s Paul Thompson deklaroi se kishte progres të rëndësishëm pas takimit me ministrin grek. Sipas marrëveshjes me Trojkën deri në fund të vitit, pritet të pushojnë 5000 mësues dhe 3500 punonjës të policisë bashkiake. Më pas do të pezullohen 2500 punonjës të Ministrisë Arsimit dhe 1500 punonjës të qeverisë qendrore. Kështu plotësohet kushti ekspertëve të Trojkës për 12500 pushime nga puna brenda këtij viti, ndërsa këti numri do të shtohen edhe nën punësit e kanalit televiziv RT, që nuk do të punësohen me organizmin e ri. Athina ka bërë përpjekje të mëdha për të marrë kësin e radhës prej 8.1 miliard euro, një prej injeksionave të fundit nga paketa e ndihmës prej 240 miliard euro, që ajo po merr që prej 2010-s nga Bashkimi Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Evropiane.